Ja. Është punimi, është një biografi për të, jo e veçume, për është pjesë e monografis për komunën e Istogut, që janë përfundim të saj, e që Selman Kadria është një ndër personalitetet, si e shohon një ndër... Është kjo që i këndohet në përkëngë? Është taj që i këndohet në përkëngë, është një ndër personalitetet më të rëndësishme të komunës Istogut, që mendoj që duhet thirrëm të, nëse flasin për heroizma, nëse flasin pra, për... kontributit tina? As dhe dashuri. Kontributit tina mund të më ngjall debat, mirë po... Pra, si janë gjithë një mendime? Jo, nuk janë gjithë një mendime, unë jam e një mendimi tjetër prej atyre që i kanë shprej edhe në për libra, i kanë shprej edhe në për shkrimje. Si që thështë e një pasardhësi i ti, Agron Hasane, e cilin e përshëndes, thështë e shkruin për Selman Kadrin, flasin për Selman Kadrin, ama askush nuk vjen më na pyet një familjarve për te. Biles para 2-3 dite ka vdek vajza e Selman Kadris, shkurt e kajtazaj, e cila ka banu në uqë të komunës Istogut. Kontributi Selman Kadris dihet fal, nëse, edhe për mes. Nëse ka ndru e tash vajza, pra nuk përbika që ka qenë shumë i ma shumë Selman Kadria, shumë i vjetër. Edhe vajza ka jetu këgja shumë, përmbi 90 vjetë me sajdi ka pas. Kam tentu me kontaktu vajzën e tina për djali vajzës Selman Kadris, ka thonë që nuk është e aftë gjitha që me të përgjiz. Mosha ka bët vetën. Mosha ka bët vetën. Selmani ka linë 1906, është vëra 1938. 1906 do të thotë ka lindë në një familje të Carcës, komunës Istogut, familje ndershme dhe si pas këndvështrimit atë hershëm të pasurisë, ajo ka qenë familje pasur për shkak se pasuria atëherë është pa në tokë, në bujqësi, në blegtori, edhe sipas dhënave që mi ka dhënë nipi i tina, ka pas tokë, familja tina ka pas edhe bagti, edhe do të thotë ka qenë familje jo e lënë mazdore, mirë po ka qenë familje punëtore dhe me renome. Në kohën kur Selman Kadria ishte rrëth 13 vjeç, atina i vriten 2 apo 3 agjallarët atina pikrish prej bandave dhe qetnikve të milis kërstës apo milis kërstiqit. Prej asoj kohë, milici u amerë tukat, u amerë pasturinë, edhe Selman Kadris edhe gjithë familjes ti, mirë po pas një kohë, shumë thonë që Selman Kadria është nipi i Milis Kërës dhe smirë, për nuk ka asgjë të bëj kështu. S'ka fakte historike? Nuk ka fakte historike, as nuk ka as gojdhana, mirë për gojdhana ka për shpifje në ato gojdhana, sepse faktet historike që janë në gazetat serbe, politikat, 1938, thot që Selman Kadria ka qenë njeri i cili ka punu në shërbim të Selman Kadris, mirë po ajo punë e Selman Kadris, mirë po nuk e përmend se raportin e tina me Selman Kadrin. Mirë po puna e Selman Kadris që është bo për Milic Karsten, duhet me u deshifru, duhet me u elaboru dhe me u debatu për këtë punë që ka bo, për shkak se ka shumë shqiptarë tjerë të cilët kanë punu edhe si rrugëtarë të serbëve. Unë thash më herët, Selman Kadris ja ka morë tukën, ja ka morë përveç shpisë, asgjë nuk i kalon. Atëherë qysh mos po punu për dikën që e ka një grush aq fuqishëm edhe ta detyron ta marr edhe tokën tonë. Atëherë ju ka dash me punu edhe për milicin. Kontributi i tij dihet, kënohet edhe në përkang, mirë po edhe faktet historike e tregojnë këto. Të kthejna edhe një herë te gjenealogjia e tina, për shkak se është shumë e debatueshme kjo puna e preardhës së sidomos nënës së Selman Kadris, të cilën si thonë që është nga etnia serbe, mirë po nuk ka të bëjë me serb, ajo baba i Selman Kadris ka qenë shqiptar nga Cerca, e ka pasur emrin Kadri, se Selman Kadria quhet në emër të babës, që janë quajtur gjithmonë para një kohe, Selman Kadri Hasanaj, mirë po njihet si Selman Kadria, nona e tij ka qenë Fatimia, për mbiemrin vlen të theksohet që nuk dihet ende se cili ka qenë mbiemri i saj. Mirë po, emri saj dihet Fatime, e tek serb nuk ka Fatime, tek serb nuk ka Fatime, kjo është e ditë në kate bëshnjakt,
Mirë po, si pas fakteve, ajo vjen nga fshati Mojstir. Mojstir është një fshat që shtrihet ofër komunës, ofër Istogut, shumë ofër Istogut është. Mirë po, gjithë ata të cilët i kam kontaktu për nga fshati i Mojstirit, ata nuk kanë ditë për priardhën e nonës së Selman Kadris se a është e fshatit Mojstir. Ata do të thotë dikon 3-4 vetë që i kam pyet, i kam intervistu e që janë jashtëzakonisht kredibil për këtë çështje më fol për të kaluar në fshatin e tyre, ata nuk kanë një që Fatimi apo nëna Selman Kadris të jetë nga fshati i Mojstir i komunës së Stogut. Mirë po, është edhe një Mojstir tjetër. Është një Mojstir për të bjeshtë që quhet ana. Është Mojstiri në Tutin apo aty afër, e që aty ka shumicë të dërmuese janë bosnjakë. Nëse mund të ndërlidhim në një ndërlidhje e tillë, atëherë mund të themi që ka ndonjë ndërlidhje mes Mojstirit të Mazbjeshkës apo Mojstirit të Begut, siç është quajtur, me këtë gjenologjin e nonës së Selman Kadris. Mirë po, lënë të theksohet që serbe nuk është nipi Selman Kadris, është nipi i serbe as më pak i Milic Karsës, e cila dëmantohet edhe me dokumentet edhe me gazetat serbe. Vrasja e Milic Karsës, unë mendoj që vjen nga fakti që mizorit e Milic Karsës ishin jashtëzakonisht mëdha dhe hakmerja e Selman Kadris nuk ishte vetëm për agjallarët e tij, nuk ishte vetëm për familjen e tij, por ishte për gjithë shqiptarët. Andaj edhe vrasja e tij erdhi si hakmerje, edhe si teprim i jashtëzakonshëm i bëmave keqadarëse dhe bëmave kriminale të Milic Karsës. Andaj edhe e bani aktin i cili dëshmohet edhe përmes gazetave serbe, ku thuhet, në një gazetë thuhet vrasi apo dorasi i azepriten Milic Karsës, në një gazetë tjetër, në gazetën njëjtë, por një numër tjetër të asoj gazetë thuhet që Selman Kadria ka vrarë me pushkën e vet Milic Karsës. Këto dyja duhet përplasen ndërmjet vete dhe duhet të nxirret mesi se si do të ketë mund ndodhur kjo. Pas vrasjes së tij, do të thotë shumë historian thojnë që pse nuk i këndohet kong një politikani, një kudione, një diçka që ka pasur shumë atë madhe. E Selman Kadris që e ka vrau vetë një njeri, i këndohet kong. Normal që i këndohet Selman Kadris, se aja vrau vetë burimin e matë këqijave, e vrau vetë djallin. Bëdin është, një stokë thuhet që edhe fëmijë ku kanë dashtë me i frigu, me i shti më flajt, me i dëtëru më flajt, kanë thonë rruje se flajt se që tash ka mërë Milic Karsta. Dhe më thonë, aqë ka qenë fama e ti e keqë dhe të mërshme në komunën e Istogut, por edhe me gjerë, edhe tek bëshnjak të për të bjeshke që e përmenda më herët. Andaj, vrasja e tij erdhi si rezultat i hakmarrjes ndoshta për gjithë shqiptarët, për gjithë ato vrasje që i ka bo. Mirë po, pastaj edhe tradhtia që ndodhi kundër Selman Kadris ndodhi prej dajës së babës së Selman Kadris, jo prej dajës së Selman Kadris, e që ndodhi në pabesi dhe ndodhi me një goditje me sopat prapa krahëve, e që ai prej asoj plage edhe vdes afër stacionit ose në qendër të qytetit të Istogut. Pas kësaj, do të thotë, fama e Selman Kadris arrin majat më të mëdha në përkrejt Kosovën, sepse edhe konga është një ndër kongët më të njohur dhe më të dëgjuar, më të klikuar në folklorin kosovar apo shqiptar. Edhe hakmarrja kundër vrasit të Selman Kadris apo kundër dajës së babës së tij ndodhi në atë mënyrë që i organizuam nga të afërmit e Selman Kadris dhe hakmirët kunder ati tradhtari mund me qujtë jashtëzakonisht tradhtar për shkak se e vrau një hero, sepse aje e vrau atë që askush nuk ka mujtë, nuk ka pas
dëshirë as takohej me Leçkarsën Lemo ta vriste. Ai pati guxim ta vriste. Andaj edhe duhet njihet edhe njihet si hero edhe në popull për edhe në histori e që mendoj që Selman Kadria është një ndër ato personalitete të cilat ja kanë mohu këtë të drejtë këtë kontribut këtë detyrim që ka historia ndaj tij për shkak se kanë përsekutuar jashtëzakonisht shumë gjithë ndodhin për shkak të shpifjeve që janë bërë kundër tij. Sepse tash duhet ta pranojmë mentalitetin tonë që nëse nuk guxojnë më bë, nëse guxon ti më bë, atëherë unë kam shpif kundër teje, sepse zguxojnë më bë, andaj as ti s'do të më bë. Kjo është mentaliteti jonë edhe ka ndikuar që Selman Kadria të përsekutohet në këtë mënyrë që është përsekutuar deri më tashti, mirë po faktet historike e tregojnë të kundërtën prej atyre që flitet dhe shkruhet për Selman Kadrin, sa që unë kam lexuar libër që i tregon edhe mendimet e Selman Kadrisë dhe mendimet e Miliçkarsës. Do të thotë Selman Kadria mendoi kështu, Miliçkarsa mendoi kështu, paraqitet si monografi për Selman Kadrin. Aty nuk ka kur gjë shkencore. Të paktën shkencore nuk ka, historike nuk ka, mundem të them ka prall, ka gojdhën, ka mit, mirë po shkencore nuk ka kur gjë.